Përshëndetje miq të dashur. O bënë të bimë në burë isha kon flajtën shumë mirë kur më dul gjumi të dëgju Bedri Hamzën. Thot, une kam me dali i pari, une kam me dali i pari, e thash la e la. E marr telefonin e këqyri, ku qe Bedria? A doni me ngu miq? Shkojmë ju lutem. Kena me dalë partia e parë. Po jemi në garë dhe me vetveten. Se kësaj radhe besoj fort, këtë energji, këtë masivitet, këtë seriozitet, që kemi me thy edhe rekordin e votave të vetë Partisë Demokratike të Kosovës. Kena me dalë partia. Qa thanë kena me thy? Se s'e kuptova mirë për besë, se po fol shpejt. Në miq nuk e di, veç pse më dalin në ëndrrat mue, s'më ka bo vaki. Si u çova, hina në telefon, tup, dul Bedria. Tu thonë kena me thy. Votën e kam fjalën. Diasporë, ju dua shumë. Faleminderit Zotit që keni mrri mirë në Kosovë. Ju lus, pe dini ju. Populli im i dashur, votoni me zemër, votoni me kry drejt, sikur ato pushka që kqyrin drejt, e ju mrapa. Ju dua shumë populli im i dashur. Respekt. Kryeministër, respekt.